Kërkesa juaj është e njëjtë me kërkesën e Zotit Çeu? Po u fol për këtë çështje. A mundemi të kthejmë një përgjigje se nuk mund të përsërisim njëri tjetrin? Atëherë për këtë përgjigje e Zotit Çeu dhe gjithë kolegëve deputet. Ju lutem Zoti Spao. Ju dakord, dakord. Ju lutem mu bë një kërkesë për procedurë, a mundem të procedoj me një përgjigje më parë se ta merrni ju fjalën për procedurë? Zoti Spao, se nuk mund ta mbani pen kuvendin. Atëherë ju lutem, neni 99 i rregullores parashikon qartësisht që për mocionet në debat koha e përgjithshme e diskutimeve përcaktohet nga konferenca e kryetarëve. Kështu që është një tagër i konferencës së kryetarëve të përcaktojë kohën dhe kjo nuk vihet në diskutim. Dakord? Zoti Spao, un ju luta që nga fillimi i kësaj seance që të lejoni zhvillimin normal të kësaj seance, të lejoni zhvillimin normal të kësaj seance. Në qoftë se kërkesa juaj nuk do të jetë për procedurë, sigurisht do t'ua ndërpres fjalën. Po, Zoti Spao. Zonja drejtuese e seancës, ky ishte edhe një rast tjetër se si ju po thyeni rregulloren dhe se si ju merrni urdhra nga Taulant Balla. Atëherë Zoti Spao, ju lutem. E para po bëni të njëjtën kërkesë. E dyta po i kundërvini ju hapu rregullores për herë të dytë. Rregulloria e përcakton qartësisht dhe fjalë për fjalë. Koha e debatit të përgjithshëm përcaktohet në konferencën e kryetarëve në përputhje me nenin 48.3 të këtij neni. Dhe ju lutem se ju jeni parlamentar i vjetër dhe e dini shumë mirë që për diskutime të kësaj natyre vendimet i merr konferenca e kryetarëve. Kështu që ju lutem mos flisni nga vendi. Ju është ndërprer fjala dhe seanca do të fundet në zhvillimin normal të saj. Atëherë ju lutem koleg, fillojmë diskutimin me paraqitjen e mocionit për zhvillimin e debatit nga nismëtari. Fjalën e ka kërkuar zonja Tabaku. Zonja Tabaku, keni 10 minuta kohë në dispozicion. Zoti, përbërjen e konferencës së kryetarëve nuk e përcakton askush në veçanti, e përcakton rregulloria. Dhe aty marrin pjesë kryetarët e komisioneve, kryetarët e grupeve parlamentare. Dhe ju nuk jeni një grup dhe ky nuk është përfaqësim të parlamentit. Ju lutem, a ka mundësi të na lejoni me rendin normal të ditës? Zonja Tabaku, fjala është për ju.